Në rutinën tonë të përditshme, një nga dilemat që shpesh diskutohet është: a është më mirë të bësh dush në mëngjes apo para se të shkosh në gjumë? Përgjigjja nuk është aq e thjeshtë, sepse të dyja kohët kanë përfitimet e veta dhe zgjedhja varet shumë nga stili i jetës dhe qëllimet tuaja të mirëqenies. Pse dushi para gjumit mund të jetë i mirë për ju? Për shumë njerëz, dushi në mbrëmje është një mënyrë për të larë papastërtitë e ditës, djersën, grimcat e ajrit dhe ndotjen para se të shtrihesh në shtrat, duke ndihmuar që dyshekët dhe jastëkët të qëndrojnë më të pastër. Për më tepër, një dush i ngrohtë para gjumit mund të ndihmojë trupin tuaj të relaksohet. Ngrohja dhe pastaj ftoja e temperaturës trupore pas daljes nga dushi ndihmon sinjalizimin natyral të trupit drejt gjumit. Kjo teknikë mund të shkurtojë kohën e rënies në gjumë dhe të përmirësojë cilësinë e gjumit. Përfitimet kryesore të dushit në mbrëmje: larje e papastërtive të ditës dhe ndotjes, relaksimi i muskujve dhe ulja e stresit, përparim fizik dhe mendor për gjumë të shëndetshëm. Pse dushi në mëngjes mund të jetë zgjedhja ideale? Nga ana tjetër, dushi në mëngjes ndihmon që trupi dhe mendja të ndihen më të freskët dhe energjik, duke ju ndihmuar të filloni ditën me një ndjenjë vitaliteti. Gjithashtu në mëngjes, ju eliminoni qelizat e vdekura, djersën dhe yndyrën e akumuluar gjatë natës, duke ju ndihmuar të ndiheni më të pastër dhe më të gatshëm për ditën që fillon. Përfitimet kryesore të dushit në mëngjes: rrit energjinë dhe përqendrimin, ndihmon të ndiheni të gatshëm dhe të freskët për ditë. Heq djersën dhe qelizat e lëkurës nga nata. Cila është zgjedhja më e mirë? Ekspertët bien dakord se nuk ka një përgjigje universale se cila kohë është gjithmonë më e mirë. Studimet tregojnë se për higjienën dhe mirëqenien e përgjithshme, zgjedhja e kohës së dushit është kryesisht çështje preferencash personale dhe orari javor i secilit individ. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.